Qyteti me më së paku stres në botë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ky është përfundimi i një studimi të Forumit Ekonomik Botëror, që argumenton këtë gjetje me faktin se qytetet gjermane kanë hapësira të mëdha të gjelbra, një trafik shumë pak të ngarkuar e mbi të gjitha, nivele shumë të larta të gjendjes shëndetësore të banorëve. Janë pikërisht 4 qytete gjermane që renditen në 10-shën e atyre më të qeta në botë. Mes tyre, Stuttgarti rezulton të jetë qyteti me më pak stres në planet. Sydney në Australi është i vetmi qytet europian që përfshihet në top 10, ndërsa klasifikimi vijon me Gracin, Graz në Austri, Edimburgun në Britaninë e Madhe, Bordeaux në Francë, Bernën në Zvicër dhe Luksemburgun.